tani është koha për mendimet e qytetarëve. E pyetja që u kemi bërë qytetarëve lidhet me xhulen e Big Brother VIP Kosova. Asnjë unë vëllaz për qërë. Pajtë Kosovës, po mbek ashtë pak. Që shpe ju do këtë loja e gjungit, Brenda? Së që e për cilë i qaqë, që qatë osanë e pak, që a i shë... Jo, së më bëqenë, ku gjungë në i sanë. Së po di, së kam në e arsye, kështë si jo morë me qatë sanë që me pas një përgjigje, ta manë. Po kështë në përgjithsi koncepti Big Brother sër që më ka tërhek në arshëm. Pa lidi. Sa? A e meriton ajo të duhet? Jo. Kushe meriton së nasë? Bresa. Definitivisht. Ose Vedoti. Gjuli e mi, po veç pak ka goja, fa. Për të fros. A, fa, këtu nuk është Big Brother. Nuk këmë përqenjë se mu më duke të farë një lojtë dëgjerimi aty. Na ekspozitur, veç dëgjerim. Nuk kohë diçka, diçka veçanat me thonë që me posë për pupën mi ose për rini ose për diçka dëgjerimi më duke të të ketë. A, këtë njënin për po, a i një, diso, veç i to, veç i to humoristin, tjertë. Po, jo, s'këm të gjurë në kalumen. Kalumen një. E tash këto bre... Tash... E shkëto këtë loja asaj. Po, e di që me thonë, më ka përqyje vetëm qito, me të përgjë për të regojnë në nësët që e këmë bërësil, kur një në pak jenë kacafyt me këtë aktuve për humoristin. Vedatin. Që dhe në zonë e matë, lidhje me të kalumen e tyne, familjare, dhe mund, që se kjo e këzë e gato, ajta në ju këthy, aja gjurë ju këthy këtina, e të gëj historinë e babit vetë, që orë në luftë, se në aji, më në kemë qitë patriotizm, kjo vedati, që atë këmë dëgjurë në rjetës të cjallë, në telefon. Se kështë se përcjallë telefon në televizion, ja. Disa përcjallë në për vjetës, s'kam ku më mërë me ta, se kam shumë tjera obligime. Ka një arë mirë, ka një arë keqë, se përja u përmenë shumë sen. E ju. Sa? Se di, së është që jetë nëjë mesajtë mirë për femën. A e meritona jo këtë? Ju. Kusë e meritona? Mresa. Mendoj Vedati ndështëta, e meritona. Për Gjulin? Gjulin e shohë pak si kontradiktore ka njëherë, sepse a fletë për feminizmin, po ka njëherë në disa debate më doket që e kundërshtën që ta. E për qëllë shumë pak. A e keni po lojën e Gjulin atë? I fëllaj shumë pak e këmë po, me të ma shumë. A të përqenë si lojtore? Në përqenë si lojtore, është e qetë. Kësa të përqenë? është e qetë. Është e qetë, është e qetë. Dhe më thonë nuk nervëzot, që aty vimi Big Brother, më thonë kërë. A mendojnë se e meritone e fiturë? Po, më varet është që shpo reagon njërë në fundë. Nëse reagon njërë shto, shumë mirë është, dhe të fitojnë kja. Fitojnë se ma forse ajo, asë njës është aty në Big Brother. Të e dikon. Oke, a mendojnë se e meritone e fiturë? Vëlla, si që a thonë. Se? Se ka njërë që ka nevoje për shumë që i ti mbrajtës edhe e kishë mërejtu. Kjo të regoni vërtetën, jo kështu special diçka, po kohë pas kohë, dhe jam i zhgënjim, vërtet. Gjullin a ki pa, të si kërë, Gjullin? Gjullin, këtë vaj, po e kumë pa. Nuk isha, dështë ashtia ime, apo ne imaginoj diçka ndryshe tjetër, si do që tjetë ajo, po mundohet me lujt një loj, po une lojrat i kuptojnë ndryshe. Mundesh me lujt edhe me qenë edhe korekte, edhe e kam që një propozim të armën në këto Big Brother tona me qenë, me pas, por me pas ma korekci, ma një farë fair play të quja është në loj, me të regu, po mendoj historinë e se cilit, kishme qenë interesant, me pas debate më të mirë filta, pak në dështoni për kas gjeneratës pak më të vjetër, me edukative, ndoshta po kërkoj shumë, po pse? Pse nëse ke 24 orë, për shembull mundësi me i po, atëherë kisha pas dëshirë me pas një frym pak më tjetër, jo realizim të pa kuptim, qëllimi, unë e di që qëllimi është aty 200 mijë euro, po së mund tjetë ajo me shpallos ignorancë, me shpallos mos respekt, me shpallos me shku në ekstreme. Kështë që kështë kjo është mendimi jenë, s'po di. A e kështë me rritu të gjullit të nane, fitore? Po, s'po di të ashtë, së muj me dhe një vlerësim se së jam përcets i regull, kështë nuk muj me dhe një atë, por une me vendosë për shemë, me mbledhe ato,
tërë atë kohë sa ka qenë pozitive, sa ka qenë atëherë, unë ato e kisha me vendosë me qenë fitus për dija Gjulli, apo që po di unë kë djali Cimes Artani, apo edhe pse më t'jo thëmë vërtet, qërë, unë prapo thëmë, unë jam person familjarë dhe mu Artani më pëlqen se e shpalos një tradit familjarë, për cilën kema shumë nevoj, përse amërcima njërë, sa shumë ka punu me te, e familje, është një fare. Une, edhe pësa është i rime, mu është ajmë unë kalio një përshtypje, kështu ma... Ma shta, unë jam konservativ, ta s'po më i me kuptu, s'po di qyves. Saj për këtë shies time edhe une, për momentin mu Artani më ka qenë ma komplet, s'po ku mujtë me përcirë. Mendoj që e meriton se është një vajtë shumë mirë, është e sjallshme edhe më pëlqen shumë.